Ishte viti 2001 dhe ishte turneu i tretë që kisha përfunduar në Shqipëri. Kthehem nga Shqipëria, kisha lënë stafin atje dhe kthehem nga Shqipëria sepse kisha një provino në Rom. Në atë kohë, nëse për ata që ndoshta e kanë parë, unë aktivizohesha edhe si aktor, shpeshherë. Dhe pikërisht atë ditë, pra kur isha që u ktheva, në orën 12 kisha një takim për një audicion të ri. Dhe që është e vërteta, mua më duheshin që nga Bari derisa të arrija rreth 4 orë e gjysmë. Kështu që sa po zbrita, me një fjalë edhe kur zbrita, shkova vrap tek dalja, u kërkova policëve që të ikja sa më shpejt, pra çdo gjë ishte kaloi vaj, edhe rruga eci mirë dhe shkoi pranë rakordit. Por përpara se të dilja në rakord anulare, që të gjithë e dinë që rakord anulare ka trafik, derisa të mbrija në shtëpi sipër, me fjalë bie që unë aty nga rruga Salaria të ngjitesha në rrugën Aurelia dhe pastaj të shkoja në shtëpi. Mirë po, nga aty ku po shikoja, rreth 7-8 kilometra përballë meje, shikoj që ishte plot me makina dhe kishte trafik të paparë. Unë mendova se mund të kishte pak, në fakt, po të kisha dalë më përpara, do ta kisha shmangur, por nuk dola më përpara dhe eca drejt. Kur mbri, sa po arriti aty tek makinat e tjera, thash drejt që e mori, thash sepse aty e kuptova. Thash doja të kthehesha mbrapsht, po nuk mund ta bëja dot 1 kilometër e gjysmë, 2 kilometra me marsh mbrapa. Për më tepër po vinin dhe makinat e tjera. Dhe kështu që qëndrova aty dhe prita fatin tim. Mirë po, ndodhi diçka që s'ishte parë, sepse ishte atë ditë kishte ndodhur një aksident tragjik. Vdiqën 3 njerëz atë ditë dhe unë mbaj mend që ishin makinat i kishin hapur dyert secila makinë dhe njerëzit ishin aty në pisk të vapës, sepse bënte një vap, ishte fillimi i gushtit, bënte një vap të tmerrshme. Dhe njerëzit rinin kush jashtë makine, kush shikonin nëse do lëvizte trafiku apo jo, dhe ishin që të gjithë si mund t'ju them, në mëshirë të fatit. Por prisni sepse ajo që ndodhi më vonë është vërtet e çuditshme. Atëre, e para njerë që ishte ora rreth 10:30. Unë nuk po e çaja kokën tani për audicionin, sepse nëse nuk do e bëja atë ditë, ndoshta mund ta bëja një herë tjetër. Por ishte problemi që kur do dilnim nga aty, sepse siç u thash kishte trafik dhe në pikë të vapës. Për më tepër nuk kishte as ujë me vete, askush s'kishte ujë. Në fakt, kur shikoj këta njerëzit që ishin jashtë makinave, që të gjithë bërtisnin për ujë. Ke ujë ti, dhe ata që dhanë ujin u bën pishment. Sepse aty ndejtëm 4 orë, t'ja u përsëris edhe një, 4 orë aty. Dhe ne nuk e dinim që kishte ndodhur kjo tragjedi aty, por sidoqoftë, shikoni se çfarë ishte përgjigjja e policëve, por do t'ju them dhe çfarë më ndodhi mua. Përgjigjja e policëve, fillimisht se kishin marrë disa telefon, ishte që janë gjëra që ndodhin. I tha njëri nga këta, kemi fëmijë të vegjël, na sillni ujë. Morën në telefon ndihma të shpejta, e dini se si than, shiko, tha një shef i policisë. Parat ta nuk janë të mia, janë të shtetit. Unë tha duhet derisa të vi momenti tha që të japim urdhër dhe pastaj të zbatohet urdhri, të firmoset ta dhe pastaj që të shkojë ta në vendin destinacione duhet me japin të drejtën nga ministria, atëherë ta do sjellim ujin. Çfarë janë këto budallë që menduan disa aty? Ishte të merë në mes të rrugës, e keni parasysh, me fëmijë të vegjël, disa që kishin dalë aty. Dhe si përfundim shkuan një orë ca dhe aty u poqën këta fëmijët. Unë mbaj mend këta 2 fëmijët që ishin me një çift që njëri nga babai i tyre ishte me zor ikte ai, me fjalë kishte një këmbë të cungosur dhe lëvizte aty pak a shumë, po ata s'kishin pikë ujë. Me fjalë mbaruan ujin fëmijët. Një fëmia i vogël ishte 5 vjeç, 4 vjeç, 5 vjeç, kurse vajza ishte 7 vjeçe. Dhe o babi dua ujë, o mam dua ujë, o bab dua ujë. Vdiqën fëmijët për ujë. Ishte thash gushti, bënte shumë vap, ishte mëngjes dhe dëgjoni se çfarë bëra unë. Aty ku isha, një të mbyllur e bëra makinën e afrova afër makinën e një cep të asaj, sepse nuk lëvizte fare ajo trafiku, por e afrova aty në atë guard railin sepse nuk kishte xhep. Dhe nuk u lash atë Chelsea, tash edhe po të vi makina e policisë po cet fare. Dhe çfarë bëra? Pash një kazale, si thon, një shtëpi të vjetër që gjendej rreth 1 kilometër e gjysmë larg, ja të them nga këtu deri atje.
nga këtu, sikur tjetë ajo shtëpia atje lartë. Ajo atje. Fjalë. Kaq larg ishte ajo shtëpi. Dhe unë mendova, me qenë se atje ka një shtëpi, thash, pa dyshim duhet të ketë ujë. Dhe mendimi im ishte vetëm për këta fëmijët, sepse jati tyre nuk mund të lëvizet dot nga këmbë. Kush do vende ajo grua? Më erdhi kaq keq për këta fëmijët dhe si gjithmonë unë duke menduar për të tjerë dhe jo për veten time. Se aty mund të kalonim dhe gjithë ditën, unë nuk e dija, por megjithatë unë jam si punë e kamelit, me fjalë mund të pi ujë tërë ditën, ta mbaj atë ujë e të rri 3-4 ditë pa ujë. Edhe për ushqim e njëjta gjë. Dhe kështu që nuk e kisha shumë problem për vete, por nuk e mendova vetëm ata fëmijët e gjerë që po nuk i dëgjoja dot që qanin. Mami dua ujë, papa dua ujë dhe ja futa vrapit. Vrap, por se keni iden. Ujë në djers u bëra, kisha mbaj mend që isha me këmishë të bardhë dhe pantallona të bardha. Ato mu ngjitën pas trupit. Shkova deri atje tek ajo shtëpia. Çuditërisht ajo shtëpia ishte e mbyllur, s'kishte askënd brenda, por desh Zoti që pranë asaj, përpara se dera tek ajo shtëpi, pash disa njerëz që kalojnë aty me makinë dhe ndalova një grua. E i thash, a ka ujë këtej? I thash, më tha, ja, atje është ajo, më tregoj se ku, ka një burim, tha atje, tip çezme kështu. Dhe unë mora ato 2 shishe, kisha 2 shishe plastike që i kisha bosh, me fjalë tek makina ime, dhe e mbusha me ujë. Dhe kështu që pasi mbusha ato shishet, i lava mirë, i pastrova, u bëra, hodha ujë nga koka te këmbët, u bëra ujë totalisht, sepse unë ujë isha me djers, dhe kështu që u ktheva vrap. Edhe njerë me vrapqatje deri aty dhe e kam bërë parafërsisht rreth 40 ca minuta, 42 minuta e mbaj mend si tani. Ishte pak larg, por kam ecur vrap. Dhe kur u ktheva, unë mendova se do kishin ikur të gjithë. Tash unë do më lën këtu edhe merrni me mend që aty ndenjim edhe 2 orë e gjysmë të tjera. Dhe unë kur u ktheva, që u dhash ujin atyre, piva pak për vete, por nuk, me fjalë shishen nuk e mbajta për vete, por piva pak, se kisha nevojë, se u thava për ujë dhe edhe pse u ktheva. Isha ujë në djers. Dhe i dhash shishen e parë asaj nënës të 2 fëmijëve, kur pinte ai fëmia më theri. Sepse teksa pinte, më shikonte kështu i rrodhen ato lotët, por nga etja për ujë. Jo sepse vetëm nga etja për ujë i rrodhen lotët, nga dëshira e ujit. Dhe më thoshte grazie më thoshte. Dhe ajo vajza e vogël. Dhe kam bërë gjestin më fantastik që mund të kem bërë ndonjëherë në jetën time. Nuk do ta harroj kurrë, ka qenë një gjest vërtet i çuditshëm, por megjithatë thash, i dhash sepse u dhash dhe ujin tjetër më vonë pastaj sepse ndonjëm shumë aty, dhe kështu që jo vetëm humba edhe atë audicionin, por humba dhe gjithë ditën për atë trafik që u gjendëm aty. Megjithatë, siç u thash edhe një herë, unë atë gjest nuk do ta harroj dhe mund ta bëj sërish. Normal që nuk mund të eci dot tani gjithë ato kilometra në këmbë, çu vrap, por mund ta bëj në këmbë. Megjithatë, ju si e komentoni këtë gjest? Ndoshta ishte ekstrem, si thoni ju. Apo ndoshta edhe ju mund ta bënit. Dhe tjetra, a ju ka ndodhur në një rast i ngjashëm si ky, në një trafik, apo ndoshta në një rënje zjarri diku, apo ku ta di unë. Pres komentet tuaja që ta diskutojmë, sepse këto janë edhe histori për tu treguar që jo vetëm tregon kuriozitet, por edhe më shumë një dëshirë për të ndihmuar edhe të tjerët. Pres komentet tuaja, ditë mbar.